Masakër në Durrës. Trupat e dy djemve janë gjetur të shkrumbuar nga flakët të brenda një automjeti të djegur tek zona Ish-Konejtës në Durrës, pranë tregut të makinave në zonën ku para viteve 90 njihej si Ish Vaska e Peshkut. Makina tip Mercedes-Benz me targa AA930BY është gjetur e shkrumbuar rreth orës 22:45 minuta të natës së mbrëmshme. Në pamje shikoni dhe momentet e ngjerjes së kufomave të djegura nga mjeti. Sipas policisë, dy viktimat Albert Kasalla, 27 vjeç, dhe Shaban Babasi, 34 vjeç, nga fshati Kambera si fushkrujës, janë ekzekutuar fillimisht me armë zjarri në një banesë në Shkozet. Më pas, sipas policisë, viktimat janë transportuar në këtë mjet, ku është vënë më pas flaka bashkë me trupat, që sipas policisë njëri u gjet në sediljen e pasme të mjetit dhe tjetri në bagazh. Policia tha se në banesën në Shkozet, ku mendohet se janë vrarë dy viktimat, siç duket edhe nga pamjet, janë gjetur gjurmë gjaku në ambientet e brendshme të banesës, ashtu dhe në shkallët jashtë saj. Në banesë policia tha se u gjetën edhe gëzhojat, si dhe 70 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Ekspertëve është dashur më shumë se 2 orë për të nxjerrë nga makina trupat e karbonizuar, madje ata kanë përdorur kazma e lopata, ndërsa errësira u ka vështirësuar dhe më shumë punën e tyre. Pikërisht në një pjesë të papërfunduar të rrugës, ku janë disa pirgje dhe është gjetur një makinë e djegur, në të cilën ndodheshin dy kufoma. Policia ka punuar me intensitet dhe ka dashur një punë shumë e madhe për nxjerrjen e kufomeve nga makina, pasi për shkak të djegjes ajo ishte hermetizuar dhe janë dashur përdorimi i mjeteve prerëse për nxjerrjen e dy kufomeve. Policia thotë se kemi të bëjmë me një konflikt mes autorëve të krimit dhe viktimave për prishje pazarësh, pasi dhe në vendin ku mendohet se janë ekzekutuar është gjetur një sasi droge. Viktimat mësohet se njihen nga ana e policisë si problematik. Mësohet se babasi punonte në një lokal në qendër të fshatit Kamberas, të cilën e shikoni të fokusuar në këto pamje, kurse viktima tjetër, Kasalli, ishte pronar i kësaj gurore në Fushkruj. Tani policia ka shoqëruar dy persona që mund të kenë dijenin mbi ngjarjen, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Policia vjen punën për zbardhjen e këtij krimi dhe kapjen e autorëve.